E falenderojmë Leonidën për atmosferën e krijuar. Do t'ju lutesha të uleshit në përvende, jeni log, e jeni mundu pak, po keni mu knaq në minutat vijuese të programit Zonja dhe Zotri, sepse me shumë knaqësi, me shumë nder, me shumë dashni, do t'aftoj një mysafire speciale që ka ardhë diku prej një vendit larkt, e o lo dhe është plak, e o mundu për me ardhe për me mështet arbër bulakajnë për zgjedhjet e 18 tetorit në Sangall. Para me ndoni, a e din për çka ka ardhë Dada Puc? Hajt, shkoj ta marrë njëherë ka dale. Dada Puc, hajde loqk, hajde, hajde lum, hajde. Përshëndeti këta gurbetësore. Mirë se ke ardhë. Mirë mbrëma, mirë se u gjeta. Uj, da, që fa atmosfere koka me zvet. A pritove më ardha, u ljove vese? Ja, vallahi, spritova ishe Roberti, Roberti, unë ka i do të kiti se Roberti ram për unë i këtu, në Sangall. E a edhe pse ke ardhë, që farë djallim, më në dada. Uj, da, dhe di, krejt, krejt. A li tha, një unë i tha përshëndeti gërbet qartë. Shfar gërbeqar këta? Si janë gërbeqar këta? Ja, da. Ha, qka janë? Shfar gërbet, ja. Gërbet u konë për parën. Na të farë vakti, ja? Para 40-50 vjetë, 40-49 vjetë, 45, 40 u konë gërbet. Me shka erdhe me balona, me shka? Tash me balon, da. Një ore gjyse, trapen qyre. Një ore 45 dakika, qëta, ka 5-6 herë në vitë vinë, në Kosovë. Krejt përët atje na i binoj të dabu. Qëfar gërbet që i këta? Gërbet i kërën për para kur si shishim ka i vjetë. O që i që din këta të vjetëri që ka hekshim na. Këta dhe na. A din shka? Ha. Ti i kilove dhe gata, lem të shkoj t'ull nga pak. Hej, ljumë bofësha për ty, ha. Hajt. Foni ma sërbez. Hajt, dhe dhe puc. E gërbeti. O shka hekshim, shkojshim në shreherë. Në post. Ishim post me prit në ram. Dhe dje randi me fort me gërbeqarë në Gjermoninë, në Zvizërë. Kur në vikë randi dësta hatë të prit në resht. Kur ishim aty, alo, e qyra lëtë për herë në shkojshin, kaje, oje, e që shqinja një mirë, shkaje, e që a përbërzitë, shë. Pasha zotën, shqiptarët kanë hekeqë. Në të vakët kanë punu në baushtela. Këtë punëtor të krahit, a një kërë dëshin të më pulla, po pullin e prekë thesin në shpinë, për shfarë pullë e dadë, veç me këshirë halë halë. Gjdate në elëzë e kate porzën, gjdate porzë e kate në elëzën. Kanë punu shqiptarë të Zvisrantë, që vjetë djevri të Zvisrantë me punu të shqiptarë. Pasha zotën, edhe në e ditë kërë mi marë Zvicërë në krejtë. Për jenë dalë datë do generata, re, generata, re, thmija, sa, troha, hinë në iPhone për 5 dakika, bërvesh kretë botën, shka ka bohët. Në përpara s'kemi ditë sanë, vishë thëjke baba, thëjke baba, thëjke baba, thëjke baba, pa ditë sanë hishë. Ja, tash, kush i ka shti i mandë në atë vakë, pra 45 vjetë me thonë e kush që në Zvicërë. Ka me kandidu për delegat në parlament Zvisra në Shqiptari, kurre për jetë, se kështë ti ma të kështë thonë, kurre për jetë, qërë këj burri, Arbër Bullakaj, kandidat, pra, në parlament Zvisrës, duhet me adhon dadën, me adhon votën dadën, thesht dadën, edhe të të kiti për, Arbër Bullaka, e zati madhi, zati shala, ka fatë e zgjellët e në të torë. Pa që shaj herë, tash pa, pa. Me sa zgati dhe unë e fatë, vishë du me ju ka zudi, shka se në shqiptarë thujnë, kur s'ka dhondrë, s'ka magarë. Pa sa zotën rënë, kur s'ka dhondrë, botën i ka. Me laj vjetë,
Dhondri më kanë gjuhë në detë, tradja me kanë, kur detë se më kanë gjuhë, se më ota hiri. Aja së në gjini, se më shëjke më shku, aja së zetë më se ba. E murë dhondri, datë më qenë detë. Nëllqin. Shkova, nëllqin, hira parë, dora në plash. Plash të vogës i ka e dynjaja. Pa di datë, zdi shasanë, të hecë, hapë. Hap, kur ka peskat njën, jau, u qysh është ka u bo, a gjithë e ta, ma shkele babën, ku ki i bara babën, kështi i babën në zalë, veç kryt jashtë, tu hec këne e apet, hap, qëtë, u, ma shkele babën, ta shak i mjel babën, eh? Ja tha, ka thonë doktore me shti në zalë, ta shpo qysh me shti në zalë babën, ja e budala, eh? Ta jo doktore ka thonë, se o për shnet. Pa i dad, a i mu kuon zalli mirë, që të shnosh, në për spitale, a i mu shi kreta borët të spitalit zalli, a i shtinë smutit në zalli. Me shna, pa shfaz, kretë bota rëzit e premi zalli, da shqiptarët në zalli, im den fit. A i dhondri, dalohi, mjep ke ka 2 evra. Dhe ke datë ke me shku ati në vojën mi bo. 300 metra lek në vojtorat atje. E ku me shku datë, me shkele për krejnat njerëze. Më blesha një bërë e këtë një gurt, ku për rrima a shpijet. Kur për më tha qika, sa do, tha, shka e ka bëna, hongre buk, thash boj bërë ku i morë rëpar, thash qato. E tha, ku pi bënë, thash kanë, tha, derdën e ujtë, thash me hinë detë. U të qyqë, dhe për krejtë mi bojnë qatë, veqë unë gjutë sotë, qatë imë sa për shrekusha. Dhe përsa të jelë të madhë, u zëtë më se banë. Dhe ku pi banë, dhe është për një felë atje të madhë, në bëjë atje, hap, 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 një 100 metra. U të qyqë, dhe është qyqë ashtu, dhe është, pa ta peshqit për shka janë dadë. Ata dhomë s'kanë që asë i senë të buta hanë. A di njënat, në dark në që i dhondri. Atë da pruna ta me njën, atë e shka për da ma hongër me pi, tha da ta pi me rëpesh, kur mu ka kujtu, e tha shi, ja pi ma rëpic me rëti pesh, këne he. Të që më promi në muzik. Në që në muzik, a në që në, ka të alë shë muzik, hina e me i vanë në që i dhondri, në që i mega konktarë. Të kënu një 4-5 mashtë, që atje krytë, e këshin marë një kokonë. Gjënaj, zotit një konktare, një 30 kila. Ata gënke, kënk, gënke, kënk. Pëta shpa konktare kja. Ti më shku më në e kërë këmë pa konktare në yllin e shqiptarist. I 2 metra, 5 në gjysë të vullaj. Ta shpa që kja konktare datë. Pa shpa konktare a që kashë. Allah i dadë për shift ju i në që ti burri. Këm pas marak bik mu i kongë, po zdija kini qef. A po, a? Për dashtët e zdashtët në pak mu së. Allah është këm pënu ma të vishë për atër tarë për bulaka dhe i tërtokitjet ma dhe hetë. Ha! Shabiat kuqe, ti di gjina në vaj ftakte kuqe. Ti di gjina në vaj ftakte kuqe. Ftakte kuqe ti, shita ta zona, lapa dhime në papa dona.
plaçë. Hajde datë. Faleminderit, Zoti Llasht Bereqet, e ka leo frisia, ma mirë, sa hapë këni bo, Zoti Kabulja u boft, ha, ma zëtë. Hajde, dada, pusni për të vratë, selfie, veç këshurë një që është delë, pas, hajde. A selfie a kështu veç për të në vetë fotografë? Ha, njerë, kështu njerë, hajde. Këshurë një pozën. Ha, hajde dhe një, kështu. Selfie. Ha. Faleminderit shumë, vazhdojmë Duart Trokitja për Sevdai Ladogoshi, Ajka e humorit shqiptar. E kam takuar, por nuk e kam prezentuar qysh ma do shpirti. Është aktori madhë, sepse të lua zhanrin e humorit, është mësë vështiri. Së është e letë me i bon njerës me qesh. Mbi 37 role bartë mbi supe se Sevdai Ladogoshi. Para disa ditësh ka marrë një çmim të jashtëzakonshëm që ja ka dhënë Amerika, ja ka dhënë Hollywoodi, është çmimi Diamond Wall. Pra ndaj, ne duhet të jemi krenar me këtë njeri, me këtë humorist, me këtë artist që i kemi në mesin tonë, Duart Trokitja vazhdonë.